Gjithve, mi mbrëma, mi shok, dasha mirës e tjerë. S'pari urem ati që kanë ditinje sot fon? E urem. Naturisht, ja, për vjetore, gjithë shka që ka. Kështë mi që kanë ditinje sot, apo jo. Mirë, kemi filluar, ju fletë trupin në topër për në radio. Unë fonë, si gjithmonë, Roy dhe Alisi ati e mpullë të, që bëjnë të undur emisionin edhe video, audio, etjere, etjere. Mirë, zgjedhjet ikën fono. Ikën zgjedhjet fono dhe përsëri avazi vazhdon. Çe? Ata fitojnë, ata kontestojnë. Po shikojmë hallet tona. Ore gjua trupi si e shpjegon këtë gjë? Ati hallet i ke ti më të mëdha. Okay. Un po zgjeta nusë aty në këtë emision do përcas. Po, un ka zemër. Mirë, fillojmë sepse do flasim për disa gjëra interesante. Para se të fillojmë të flasim për temën, tema ka të bëjë me kimin seksuale, ha, fon kjo ishte. Para se të shkojmë te kimia seksuale, që do na shpjegoj foni, fare mirë për gjëra që ai di, vetëm ti shpjegoj sipas burimeve ku ai merr dhe i ka sekrete, nuk i tregon. Do flasim për diçka interesante që ka të bëjë me pëllëmbën e dorës, me pëllëmbën e djathtë dorës. Okej, okay, jam i sakt. Kështu që në pëllëmbën e dorës, në gishtat e dorës djathtë, fshihen disa sekrete që foni mund ta tregoj. Po foni e ka. Po përpara se të fillojmë, do të fillojmë me diçka që s'ka lidhje as me atë kimi seksuale, as me pëllëmbën. Okej. Do të themi diçka sepse shkenca ka arritur duke bër eksperimente me brejtës, kanë arritur që shumë shpejt ata kanë arritur që të bëjnë një, si thua, një mutacion të geneve të mijëve, dhe së shpejti, nuk e di sa shpejt, do të bëhet ndërhyrje tek njerëzit që ti kemi monogam. Jo. Po, ose do të jenë manjak seksual të çmendur. Të dyja këto do t'i realizoj shkenca shumë shpejt. Dhe ky është një lajm shumë i mirë, sepse nuk do të ketë më nga këto lloj tradhtish që vuajnë gratë sot, se tradhtrojnë burr, edhe gratë gjithashtu. Pra do të kemi monogami të komanduar. Monogamia ti është gjithë komanduar. Është marrëdhënia vetëm me një zonjë, me një vajzë. Kjo është. Nuk e di sa minuta kemi, por unë jam gati të shpejt. Në qofë se do flasim për pëllëmbën, aty e kemi. Jo, nuk do fillojmë me pëllëmbën, do të fillojmë me kimin seksuale aty. Okej. Okay, kimia seksuale është një gjë që kanë folur shumë, flasin pak, por pak e kuptojnë se çfarë është ajo. Duhet të thënë që kanë arritur shkencëtarët ta përcaktojnë tashmë, dhe ka tre gërma inicialet që quhen MHC. Histopërputhshmëria. Është akronimi i kësaj fjale. Kompleksi i madh i histopërputhshmërisë, i cili i bën njerëzit që të bashkohen njëri me tjetrin gjatë kohës së flirtimit dhe të vendosin nëse ata do të martohen me njëri tjetrin. Pra kjo është një gjë shumë e mirë sepse ne kemi folur në shumë emisione për feromonet, që janë disa aroma që i lëshon trupi ynë, por ne nuk i ndjejmë. Kafshët e kanë ende këtë aftësi, ne me kalimin e mira vjetëve, na ka humbur kjo aftësi. Kafshët e kanë ende, ata para se të çiftëzojnë, ata nuk hasin njëri tjetrin. Sepse nuk kanë gjuhë kafshët, por nuk që prandaj edhe... Kush ta që s'kanë gjuhë? Nuk kanë gjuhë, nuk flasin. Nuk flasin me ty? Jo, nuk flasin. Të lutem. Mos ti më thashë se do të çojmë në vend tjetër, do mbash. Flasim, ata kanë feromonet ashtu si kemi dhe ne. Është bërë një eksperiment para shumë vitesh në Lozanë të Zvicrës, ku u morën bluza që i mbajtën të veshur meshkujt për 2 ditë, që nuk kishin të larë, as me shampo, as me parfume. Okay, morën aromën e trupit. I morën dhe i futën në kutia të veçanta, të mbyllura, dhe pastaj i ja u dhan grave për t'i nuhatur ato, për të zgjedhur vetëm në përmjet aromës. Ato do të zgjidhin se cilin mashkull do të gjenin më tërheqës, më seksi të themi. Dhe... Ta themi pas reklamave se çfarë ndodhi. Ta themi pas reklamave, po ne ja, e kuptove mirë shumë mirë që ka reklama. Mirë, do të themi pas pak do vazhdojmë historinë e feromonave që e të tjera. Okej. Okay. Mirë, formë që hap kjo lojë reklame, po kemi edhe ne një reklamë, një mikun ton që duhet ta përshëndesim. Patjetër. Që është kompania sigurimi Atlantik. Më mirë Antrek. Më mirë Antrek. Pak edhe me pak me 100 euro mund të siguroni gjëra me vlerë deri në 100.000 euro në rastet e mëtesh. Fantastike. Dhe të zgjuarit e ditëve sot patjetër që të kenë një gjumë sa më të qetë, pra Siguroni. Mirë, do të kthehemi pra tek eksperimenti që do të bëjmë. Eksperimenti që kam pak më parë. Po flisim, merren bluza të meshkujve, u morën bluza të meshkujve, u lan feromonat. Pa ularat, pa deodorant, pa përdorur shampo dhe sapun etj.
i morën këto, i futën në kutija dhe ja u dhanë femrave për të zgjedhur. Dhe ato zgjodhen aroma të bluzave si më interesante të atyre që ishin më ndryshe, që kishin më hëtësën, që thamë pak më para, atë elementin hormonal, ndryshe me të tyre. Dhe kjo i rriti ata që të zgjidhin atë që donin. Por këtu ka një hile, sepse në qast që ato femrat që merrnin në kontraceptiv oral, nuk mund të bënin dot këtë. Nuk e kishin aftësin të nuhasin dhe të përzgjidhin ata personat që shkonin me to. Pra, nëse do të kemi një përzgjedhje të mirë, duhet që ato çaste, ato ditë, në atë vendimarrje të mos merrin kontraceptiv. Pra, në kohën e flirtimit pra mos përdorim kontraceptiv sepse bllokon dhe nuhatjen. Dhe kemi thënë në një emision të caktuar, kemi folur për feromonet, u kemi thënë vajzave mos përdorni parfume kur shkoni në takimin e parë apo të dytë me një mashkull. Sepse punojnë feromonet. Por ju nuhasim ne pavarësisht se janë të pandjeshme, nuk janë të forta me aromë që ne t'i ndjejmë fuqishëm, prap ato funksionojnë tek ne. Feromonet funksionojnë. Ka në treka shishka me që mund të shisni, mund të blini në internet, kur thon blini feromonet sepse shtojnë këto. Nuk kam djeni më shumë, po di që ka në trek. Megjithatë, kjo është një gjë shumë e bukur. Pastaj duhet kemi parasysh që shkencëtarët thonë që përzgjedhja juaj gra ose femra ndodhet gjithmonë nën hundën tuaj. Pra, te nuhatja juaj mund të përzgjidhni dhe atë. Pavarësisht flirtit të gjitha tyre historive të tjera, është dhe nuhatja që ju keni për atë njeri i cili ka një grup hormonesh të caktuara që u bëjnë tërheqës ose të rejtës ju për ata. Mirë, pra, për të vajzë e sot me ka dhe një afsi tjetër në nuhatje, sepse nuhasin të sa leke në gjep, ndoshta, them unë. Ate kemi thënë. E kemi thënë dhe do të themi për herë. Mirë, ne përgjasim për këtë lidhje, pra, për këtë kimin në, që lindë në midis dë njerës dhe fono, dhe unë kam përshqipen për një dashuri që mund të vazhdojë të ketë një jetë gjatësi, patjetër që kjo kimia seksuale duhet të funksionojë. Sigurisht të gjitha luajnë rol. Duhet të themi që çdo njeri, çdo femër dhe çdo mashkull është unikal. Është unik në personalitetin e tyre. Nëse ne rekomandojmë apo themi, flasim në përgjithësi që flirti duhet të jetë kështu apo ashtu ose të sillemi kështu apo ashtu, nuk është taksative që ta bëjmë. Kjo është në përgjithësi. Dhe mos e meni që e ka thënë kështu dhe po e thotë kështu. Prandaj vin në klinikën tonë dhe të kërkojnë ndihmë të personalizuar njerëzit të cilët ndodhen në më dyshje se çfarë të bëjnë, si të zgjedhin apo si të vendosin karshi partnerës së tyre. Ata vinë kërkojnë ndihmë, por ndodhen në këto. Atëherë japim një strategji të caktuar të cilën e ndihmon ata për të bërë. Mendoj se kemi ardhur në çastin të flasim për doçkat. Te doçkat jemi? Po mos jemi herët, okay? Shumë bukur. Mirë, flasim për dorën, për duart, pra fono. E tham dhe në kryet e herës, pra dora e djathtë, gishtat e dorës djathtë, nëse do t'i lexojmë siç do t'i lexosh dhe do t'i tregosh ti fono, ka gjëra shumë interesante, sekrete në raport me seksualitetin, por dhe jo vetëm me seksualitetin. Po, okay, gati fono. Nëse marrim dorën tonë të djathtë dhe e mbajmë përpara fytyrës sonë, do të shikojmë që gishtat nuk janë njësoj. Lartësia e gishtit tregus dhe gishtit të unazës nuk kanë të njëjtin lartësi. Nuk e dim. Po. Ndryshimi mund të jetë edhe 0,2 dhe 0,3%. Nuk e dallon dot. Po luan një rol të rëndësishëm. Sepse studimet tregojnë që ata, tregojnë dhe për aftësitë sportive që mund të kesh dhe për orientimin seksual. Ah, okay. Prandaj, kur gishti, gishti treguesi juaj. Po. Dhe gishti unazës, për këta dy gishta bëhet raport, nuk bëhet fjalë për gishtin e mesit. Po, pra, bëhet fjalë për si barabart, po mund të jetë barabart. Duket i barabart, po nuk është. Është interesant. Flitet për këta dy gishta, për gishtin tregues dhe gishtin e unazës. Dhe janë të lidhur gjithmonë me hormonin maskullor dhe me testosteronin që ka qenë ky njeri kur ka qenë në mitër, qartë, ku ka qenë në fetus. Ato e tregojnë. Do kemi parasysh tani. Meshkujt prirë të kenë gishtat e unazës më të gjatë se femrat. Këtu vëmendjen. Mos kontrollon zotëri. Dhe kjo tregon se testosteroni juaj ka qenë më i lartë kur keni qenë atje. Dhe kemi thënë për përcaktimin e seksualitetit ton
ndodh vetëm në javën e 68 kur ne jemi në embrion, jemi te nëna jon. Aty përcaktohet se çfarë do të jemi ne në të ardhmen, se çfarë prirjesh do të kemi ne. Do të jemi homoseksual, do të jemi heteroseksual, do të jemi lesbik. Pra përcaktohet në këto dy javë. Javën e 68. Në rregull, dhe aty varet nga hormonet që kanë qenë bombarduar atëherë. Dhe kjo është përcaktuar. Tani, gjatësia e gishtit unazës tregon që je më maskullor. Se mund të ketë dhe femra që e kanë gishtin e unazës më të gjatë. Pra ato kanë më tepër hormone maskullore. Kuptova. Ë? Në rregull? Prandaj duhet kemi për të qenë pak lesbike apo jo? Nëse do ta themi ça më vonë. Okej. Megjithatë, kemi... Jo, pushon. Pushon? Ka procedurë karrierë. Mirë, do të themi pas pak sepse ka gjë interesante. Mos ndajmë gjëra të bukura. Shumë bukur. Nuk e di thon pse besoj tani ata që po na dëgjojnë, ndërkohë kanë hapur pëllëmbën e dorës dhe duan të konkretizojnë atë që po thua ti. Pra, pëllëmba e hapur e dorës djathtë gjithmonë, po fon mund të dëgjojnë. Ata mund të dyshojnë, ata mund të dyshojnë sepse mund të dalin ngjistrin të barabartë, por mjafton u thash edhe 2 apo 3% bën dallimin e këtyre dallimeve të tyre për gishtin tregues dhe gishtin e unazës. Po. Okej. Tani kemi parasysh se gishti unazës, në qoftë se është më i gjatë, tregon se ju keni prirje më shumë në fushën sportive. Jeni më të në vrapim edhe në futboll për shumë. Jeni goxha më përpara dhe shkenca e tregon këtë, sepse ka më tepër receptor të testosteronit kur kemi qenë mit. Kemi patur të marrë më shumë. Gishti tregues ka një numër të madh receptorësh estrogjeni. Kemi testosteron, kemi dhe estrogjeni. Por kjo tregon se këta njerëz mis këtyre dy dallimeve, gishtit tregon dhe dëshirën e tyre seksuale. Se sa të epsh kanë ata dhe sa të dhënë janë pasë. Megjithatë, gishti i shkurtër i unazës tregon se kemi marrë më pak testosterone kur kemi qenë në barkun e nënës dhe ky gisht është i lidhur, e thash edhe një herë, me estrogjenin. Ka studime që nuk e them, mos rritë jo mbush mendjen me emrat e profesorëve. Jo, nuk na duan, nuk na duan ato. Vetëm studimin, eksperimentin, çfarë është bërë? Ka të bëj këtë, ku të kemi parasysh se gratë me gishtin tregues, kujdes, më të gjatë kanë më shumë gjasa të jenë më pjellore. Se sa gratë që nuk e kanë. Pra, jo, është një, si thua, shkenca përpiqet të gjej sa më shumë pra detaje që trupi ka. Detaje të cilat ata e kanë vërtetuar, nuk është se janë thashë theme apo duam ne të bëjmë thashë theme. Këto që po themun janë nga libra, nga shkencëtar. Nuk është filxhan pra. Nuk është filxhan, nuk është dëgjoj, sepse ne shpesh kemi ignoruar ose kemi na mësuan të ignoronim ato që ne i thoshim fallxore. Kurbatkat që dilin në rrugë, pavarësisht ato kishin zgjedhur ose kanë zgjedhur të bëjnë atë punë, jetë e tyre, problemi tyre. Okej. Por ato lexonin gjuhën e trupit. Ato lexonin gishtrinë, lexonin syt, lexonin fytyrën tonë dhe rrudhat. Ato ja kalonin brezave. Nga njëri brezni, tek ne nuk ka qenë shumë e përhapur dhe ato e kishin si sekret profesional familjar këtë të tregim. Dhe pak a shumë ato gjenin gjëra, pavarësisht se ne i kemi ignoruar ato janë budallëqe që kohën. Unë them që ti lëm kurbatkat. Po ti lëm ato, por ato dalin tek njerëzit që janë marrë me shkencë, ne duam gjëra serioze këtu tani. Është një, jo se nuk i tregohet edhe një barsolet, ai e mori në takimin e parë vajzën dhe duke ditur këto aftësi të gishtave, e tha: "Të lutem, a mund të shikoj pak gishtat të dorës tënde?" Të po çka i tha? Çfarë do shikosh? Dua të shikoj manikyrin. Ta admiroj manikyrin. Por ndërkohë e dinë këtë hidhen dhe ai do të shikon të gishtin. Ka njerëz që janë të zgjuar, të cilët e dinë këtë sekret. Dhe jam i sigurt që do ta bëjmë këtu tek ne. Po patjetër. Jam i sigurt. Megjithatë, duhet të kemi parasysh se janë bërë eksperimente në universitete me famë botërore këto. Nuk janë kështu. Dhe tregojnë se ata që kanë gishtin tregues më të gjatë kanë aftësi më të mëdha verbale. Pra për të folur edhe për shkrim dhe lexim.
Te një libër që kam përkthyer në 99, ka qenë ai 98-99 diçka e tillë ka qenë, që flet për japonezët, ata i vënë një rëndësi gjatësisë së gishtave. Atë ata thonë që njerëzit me gishta të shkurtër, topolak, të fryrë, topolak, jo shumë të gjatë, kanë më shumë prirje për të kryer profesione të cilat janë profesione që marrin me zejtari, mekanik, elektricist, njerëz që bëjnë gjëra të vogla, të imta, ndërsa ata që kanë gishtrinë të gjatë kanë më shumë prirje të bëjnë punë intelektuale, të jenë sa më afër librit. Dhe nuk janë aq të aftë për të bërë. Po çikosh mekanikët, ëh, po elektricistët më kanë vënë më të mirët, po themi, që kanë gishtrinë të shkurtër. I kanë më janë kanë aftësi më të madhe për të punuar. E çuditshme është, por kjo është e vërtet. Kurse ata që i kanë gishtat elegant janë më intelektualë. Janë më afër librit, janë më afër. E kuptoj. Kjo është një e kishin dhe japonezët. Megjithatë, ndërsa ata që kanë gishtat e gjatë janë më të prirur në matematik dhe në fizik. Shumë bukur. Ha, në rregull. Po kjo është, ky raport i gishtave duhet marr parasysh dhe duhet për ata që kanë nevojë ose ata që kushtojnë vëmendje më shumë këtyre gjërave të imta, besoj që do t'u dali përmbar, nuk është kaq e thjesht. Kur ne zgjedhim apo përzgjedhim dikë që do të punojë për ne, ose me dikë që do të bashkohemi, le të shikojmë tani, nuk do rri me lup në çdo cep dhe në çdo thua, që do të thënë informacione dhe megjithatë, unë nuk dua të gishtat e këmbës e kanë këtë fat fon ja, ose kanë. Ah, për gishtat e këmbës do të thosha. Kasim ditë tjetër apo jo? Do të më që më kujtove gishtin e këmbës, do të them. Gishti. E domethënë duke filluar nga gishti i madh, gishti i dytë, në radh, pas gishtit të madh, është më i gjatë se gishtrinjtë e tjerë. Po pse? Po ja që ashtu ka qenë. Tregon që ai ka një oreks shumë të madh për të ngrënë ai person. Domethënë kur të vesh në plazh ta shikosh atë shokun atë miku i kopla nga tavolina se s'kam ndjen drejt. Bani afër njerëz që kanë gishtë të vogël. Po, dhe kanë një stomak shumë të mirë dhe tretin shumë mirë. Se të grin nga oreksi, Pra e tham te gishti unazë është më gjatë. Kam prirë më shumë ato gratë, tham që e the pak më parë mund të jenë lesbike, pra. Punë e tyre. Jetë e tyre, nuk kemi ndonjë gjë me to. Megjithatë, është një libër, kush dhe mund ta gjej në anglisht, The Finger Book. Okay. Dhe aty do të gjeni është John Manning, Manning. Ai e jep këtë studim profesori i cili ka vuajtur për vite të tërë për të dhënë këto që un po them tani. Nuk janë idet e mia, nuk janë mendimet e mia, un thjesht po i amplifikoj dhe po i nxjerr në ajër. Megjithatë, nuk dua të them se si apo tek është historia, sepse ai ka bërë studime dhe nxjerr në mënyrë nuk mund të them dot të drejtë apo të padrejtë, por ai ka nxjerr rezultate për të gjithë ato që tham pak më parë. Mirë, ne mund të flasim fono, por jo se mund t'i kthejmë njerëzit të në fiksime me këto, jo, me këto modele që mos fiksoni, jo, vazhdoni dashuronin me kanë probabilitetin e tyre, kanë atësinë e tyre, megjithatë. Por që ndihmojnë ndonjëherë për të njohur partnerin, ëh, duke parë këto detaje në trupin tonë që në këtë rast është gishti tregues dhe gishti unazës. Duhet parë sepse po ky profesor bën një krahasim shumë të madh duke nxjerr në pa që kishte marrë dhe kishte parë tregtar ose të cilët punonin në bursë dhe vuri re për gjatë 2 muajve, 3 muajve, ai vazhdoi të ndiqte ata dhe pa se njerëzit ata tregtar, të cilët kishin gishtin e unazës më të qartë, kishin fitime më të mëdha. Ua, po kjo është. Është për të çuditur, por ai, do të thënë, nuk kishte marr shumë, dhe në rinte i shikonte këto me vretje, duke e bërë ata më të mos mbaruam, kemi rregull. Jo, po mbarojmë tani sepse është momenti për të thënë një batutë që vetëm një kompani e thot. Ha, pi si dush ti, dhe kush e thot këtë? Kompanier Zeni morë fonin. Po thuaj mora ata që na mbysin me qumësh, me një agar. Qumësh. Mirë Zeni, me këtë produkt që na jep për të bërë këtë emision, ne do të themi për 5 minutat e fundit un foni dhe roj në pul. Pas mirë, si gjithmonë emisioni rrjedh fono, patjetër që rrjedh kur themi gjëra interesante. Në mbështetje të folëm gjatë të studimeve tuaja. Po.
dhe do të flasim gjatë sepse emisioni mbyllet në fund të qershorit, jo, dhe kemi kohë. Por gjatë gjithë këtyre emisioneve ne kemi folur për ndryshimin që ka midis një femre dhe një mashkulli, sepse si mendojmë dhe si veprojmë dhe kemi folur edhe për dëshirat e tyre, për marrëdhëniet e tyre seksuale, se si ne i mendojmë dhe si i mendojnë ato, si afrohemi ne, si flirtojmë dhe gjitha këto. Dhe shumë e shumë gjëra të tjera, kemi folur për gjuhën e trupit që do të flasim ende gjatë për gjuhën e trupit, është ajo që nuk i japim rëndësi shumë në shkolla apo në vendet e tjera, por ne kemi dhënë hapësirën tonë në këtë mision. Është një mënyrë, besoj thonë, oh, gjuha e trupit është një mënyrë për të studiuar, për të parë, për të lexuar. Natyrisht, po jo vetëm gjuha e trupit, gestikulacionin që ne kemi thënë ne flasim me gjithçka. Ne flasim dhe me veshjen tonë, se si vishemi dhe paraqitemi ndaj njëri tjetrit dhe ne sot mësuam ne flasim me aromë. Kemi folur për feromonet dhe ato tjetër, por sot ishte ca më shumë, ne folëm për dalluar edhe nga gishtat. E dorë se çfarë mund të bënim, se sa të dallonim seksualitetin ton vetëm me gishtat e dorës djathtë. Megjithatë, për këto gjëra është e interesuar dhe organizata botërore e shëndetësisë. Ku kemi një statistikë shumë të bukur që do më lejosh ta lejoj. Jo, e di pse. Në fakt unë e kam bërë këto pyetje vetes shpesh herë ose në bisedë me njerëzit. Janë ca pyetje që ka të bëjnë ore në gjithë botën këtë moment, sa veta po bëjnë dashuri. Po, kuriozitet, naiv. Unison me organizatën botërore e shëndetësisë. Thotë që organizata në 100 milion akte të marrëdhënieve që ndodhin çdo ditë, rreth 100 milion në ditë. 100 milion vetë tani, bazuar mbi popullsinë botërore në këtë çast, ndodh që 69 milion e 763.395 njerëz po kryejnë marrëdhënie. 48 milion 816.098 njerëz janë duke u puthur. A këtu jam unë? Nuk e di. Ka numëru dhe mund. Po jo, mos e më futet e mund. 27 milion, 250.951 janë duke pushuar pas marrëdhënisë që kanë kryer. Dhe një person, i vetëm, po dëgjon këtë emision që jemi ne të dy. Tjerët janë të rezi, e kanë të rezi. Pra, mirë e bukur. Shoqëria njerëzore ka ecur, duam apo s'duam ne, duke kryer marrëdhënie. Dhe është gjëja shumë e bukur që i ka dhënë natyra, perëndia, çfarë do të lloj feje, filozofie që thoni, i ka dhënë bukuri dhe i jep bukuri njerëzit në këtë planet. Ne jemi njerëz të planetit ujë, kemi thënë. Po? Ku 70% e planetit është ujë, ashtu siç është dhe trupi i mbushur vetëm me ujë. Nuk ka organ qenie në këtë botë të mos zhvillohet brenda ujit. Qoftë ajo që ne themi në vezë dhe veza brenda ka ujë. Qoftë ajo që ne themi gjitarët që e mbajnë në fetusin e tyre atë që do të lindin, prap e kemi në ujë. Ne zhvillohemi në ujë brenda mitrës së nënës sonë. Ne jemi zhvilluar në ujë. Okej, okay, okej. Okay. Pra, ne jemi njerëz të planetit ujë. Dhe jemi ka një eksperiment, një gjë shumë të bukur që nga dita që është krijuar ky planet e deri më sot sasia e ujit është po e njëjtë. Ajo okay. Që avullon dhe ajo që kthehet prapa. Inshallah nuk thaën ujë ratfon për të patur. Nuk do të thajmë. Për patur shpresë që jeta do të vazhdojë sepse ja pra uji është jeta jonë. Ne mbyllim për sot, do të dëgjojmë të shumës tjetër, si gjithmonë, un Foni dhe Roi dhe Alisi do të dëgjojmë, kështu që kaloni një ditë të mbar. Të një javë të shkëlqyer. Natën e mirë. Mirë, takofshim.